Shkarkimi i kryetarëve në katër komunat në veri ishte tem diskutimi në takimin e sotëm mes shefit të BE-s në Kosovë dhe kryetarit të KQZ-s Kreshnik Radonjić. Kështu ka bërë të ditur shefi i BE-s përmes një postimi në X. Shkarkimi i kryetarëve në katër komunat në veri ishte tem diskutimi në takimin e sotëm mes shefit të BE-s në Kosovë dhe kryetarit të KQZ-s. Kështu ka bërë të ditur pra shefi i BE-s përmes një postimi në X. Ai ka përgëzuar Radonjićin për përgjigjen e shpejt ndaj kërkesave të grupeve nismëtare për peticionet dhe ka treguar se është interesuar për hapat e radhës dhe për përgatitjet e brëndshme të KQZ-s nëse kalohet pragu i 20%. Diskutuan procesin e të rreqjes së kryetarëve në komunat veriore me kryesuesin e KQZ-s, ndërsa e përgëzova për përgjigjen e shpejt ndaj kërkesave të grupeve nismëtare, e u interesova për hapat e ardhshëm dhe përgatitjet e brëndshme të KQZ-s për voton e tërheqjes nëse kalohet pragu i 20%, ka shkruar më tej.